Të nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirëseerdhët në Balkan Talks. Në emisionin e sotëm do të fokusohemi tek realiteti politik në fqinjin ton verior në Republikën e Malit të Zi. Zgjedhjet politike të 30 gushtit shkaktuan një tërmet të vërtet politik në këtë vend, pasi larguan nga pushteti partinë e presidentit Milo Djukanovic. Jemi në momentet e fundit në prag të krijimit të një qeverie të re, e cila gjithashtu po cilësohet si historike. Për të kuptuar më mirë këto realitete politike në Malin e Zi dhe raportet që ka komuniteti shqiptar që jeton në trojet e veta etnike atje në raport me Podgoricën zyrtare, unë kam kënaqësinë ta diskutoj këtë temë me dy miq të vlerësuar. Bëhet fjalë për zotin Nail Draga, i cili është publicist dhe një nga penat më të forta në Ulqin dhe në të gjithë Republikën e Malit të Zi. Zoti Draga, të falenderoj që gjetët kohë për të bashkëbiseduar. Përshëndetje për ju dhe të gjithë dëgjuesit dhe shikuesit e televizionit Euronews. Me mua në këtë bashkëbisedim kam kënaqësinë të kem dhe kolegun Ali Salaj, i cili është kryeredaktor i gazetës apo i revistës autoritare Koha Javore dhe njëkohësisht korrespondent i Zërit të Amerikës. I dashur Ali, falenderoj që gjetë kohë për të bashkëbiseduar. Faleminderit juve, dhe është kënaqësi. Zoti Draga, doja ta nisja me ju. E përmenda pak në hyrje faktin që zgjedhjet politike të 30 gushtit ishin vërtet historike. Shkurtimisht ju lutem për t'i kujtuar audiencës, e cila nuk i ndjek me vëmendjen maksimale si ju realitetin atje. Cilat ishin dy arsyet kryesore të cilat çuan në largimin e partisë së presidentit Milo Djukanovic nga pushteti? Fillimisht duhet të them se skena politike në Malin e Zi përjetoi një moment të veçantë në 30 gusht, për arsye se pas 30 viteve për të parën herë partia në pushtet humbi zgjedhjet dhe praktikisht qytetarët në Malin e Zi patën mundësi të marrin pushtetin për të parën herë një grupim i opozitës në Malin e Zi. Dhe ky ishte rast i veçantë për arsye se në Evropën jugindore apo si sa më në Sirdesin Ilirike në Malin e Zi ka vazhduar monizmi si me herët, që është rast i veçantë në Evropën jugindore. Jo vetëm 30 vite, por në Malin e Zi pushteti nuk është ndryshuar nga viti 1945. Pra, kemi 75 vite një strukturë politike e cila është modifikuar në formët e tjera, por praktikisht aja ishte struktura moniste e me hershme, ndonëse e modifikuar naturalizëm. Dy momentet janë kryqet cilët kanë vendosur praktikisht që pushtetit të ndryshojnë në Malin e Zi. E para, për arsye se pushteti aktual praktikisht është konsumuar në forma të ndryshme dhe kanë ekzistuar edhe forma të ndryshme të korrupsionit, ndërsa e dyta, qytetarët e Malin e Zi praktikisht popullata ortodokse, ishte bashkangjitur kishës ortodokse serbe dhe ishte vendimtare kjo popullatë përmes angazhimit e kishës serbe për të marrë pushtetin. Pra, kemi të bëjmë me ligjin për bashkisë fetare në Malin e Zi, ligj i cili nuk është përkrahur nga bashkia ortodokse serbe në Malin e Zi. Dhe mendoj se kjo ishte vendimtare për humbjen e pushtetit të partisë së Djukanovićit. Po. Ali, doja që ta vazhdonim bashkë të bisedë duke të bërë një pyetje. Sërisht, pra për herë të parë, një moment historik në 30 gusht, ndron pushteti real politik në Republikën e Malit të Zi, por për hir të kësaj bisede, unë doja të të bëja një pyetje e cila mund të duket edhe naive. Fitoi opozita apo humbi partia e zotit Djukanovic në këto zgjedhje? Unë mendoj se humbi partia e presidentit Djukanovic, i cili tash 30 vjetë është në skenën politike të Malit të Zi dhe pa dëshim ishte një autoritet i jashtëzakonshëm. Por unë do të thoja se me këtë fitore Mali Zi gjendet në udhkryq. Çështja është sepse opozita e cila i fitoi zgjedhjet në Malit të Zi dhe prej 80 vendeve sa ka parlamenti Malit të Zi i mori 20 vende, 21 vende më falni. Them këtë sepse opozita e cila i fitoi zgjedhjet në Malit të Zi është mjaft pro-serbe dhe pro-ruse dhe normalisht tani Mali i Zi është në atë udhkryqin, atë do të shkojnë
drejt perëndimit. Do të vazhdojë në linjën e saj properëndimore. Properëndimore, apo do të bëjë ndonjë kthesë që do të ishte fatale, jo vetëm për Malin e Zi, por tërë Ballkanin. Sidoqoftë, pritet të shohim se çka do të ndodhë. Megjithatë, Ali, pyetja është, në bazë të informacioneve që ju keni, mandatari i qeverisë Zdravko Krivokapić duket sikur do të krijojë një qeveri mbi bazë ekspertësh. Pyetja ime është që është hera e parë ndoshta në Ballkan që zgjedhjet i fiton një blok i caktuar politik siç ju e nënvizuat, por nuk e ka fuqinë për të krijuar një qeveri të vetën, të drejtuar nga eksponent të forcës së saj politike. Në këndvështrimin tuaj, pse ka ndodhur kjo? Kjo ndodhi për shkak se, si dihet, vitin e kaluar në 10 orë u miratua ligji për lirit fetare, do thot që ndikoj jashtëzakonisht shumë në ndryshimin dhe në rritjen e proserve të cilët kur u rrezikua qenësia tyre dhe sidomos qenësia fetare, ata shtrënguan radhët mes njëri tjetrit. Sigurisht, dhe Krivokapić, do të thotë mandatari për minister, kryeministër Zdravko Krivokapić, është njëri i kishës ortodokse serbe, ku është më moderuar se sa një parti e ashtu quajtur fronti demokratik, i cili është një parti ultranacionaliste, pro-rusa dhe pro-serbe, e cila në vitin 2016 bëri përpjekje për grushtet në Maltëzi, duke përfshirtu edhe disa agent të sigurimit rus dhe disa struktura të regjimit serb në Ballkan. Zoti Draga, dua ta vazhdoj pak me ju. Në këndvështrimin tuaj, çfarë autoriteti do të ketë kjo qeveri e re e cila po përflitet, pra me një kryeministër të mandatuar dhe ndoshta vetëm me zotin Dritan Abazović, politikan në radhët e veta, ndërkohë që pjesa tjetër e kabinetit, rreth 10 apo 12 ministra do të jenë ekspert të spikatur nga fusha të ndryshme që do mbulojnë dikastere të ndryshme. Një dukuri e tillë është e panjohur deri më tash, jo vetëm në Evropën Jugendore, por edhe në vende të tjera të ish kampit socialist. Pikërisht. Deri më tash, eksponentët politikë që kanë marrë pjesë në zgjedhje dhe kanë fituar zgjedhjet, janë kyçur drejt për drejt në formimin e qeverisë. Derisa në këtë rast në Maltëzi ndodhe kundërta. Eksponentët politikë janë jashtë strukturave qeveritare dhe në këtë aspekt unë mendoj se është një rast i veçantë. Disa mund të quen si qeveri eksperimentale nga ekspertët, disa mund të quen edhe si parti me një afat në mandat shumë të shkurt, praktikisht një qeveri teknike, por si të qoftë, unë mendoj se duke të parë rezultatet dhe angazhimet e tyre paktën në 6 muaj të parë. Zoti Draga, a mendoni që kjo qeveri ekspertësh realisht do të ketë mbështetjen e parlamentit apo do të jetë shumë vulnerabël përballë presioneve të ndryshme politike që mund t'i vinë nga krah të ndryshme të politikës në Malin e Zi? Unë mendoj se do të ishte për diskutim për arsye se edhe në kuadër të shumicës parlamentare, si ka 41 deputet, edhe mbrenda kësaj shumice praktikisht ka mos pajtimet të ndryshme, por si të qoftë, unë mendoj se ata do të kenë mbështetjen për momentin e caktuar, ndërsa me vonë mund të ketë praktikisht edhe ndryshime brenda llojit ose mund të ketë ndryshime në qeveri. Por duhet të cekë këtu për dëgjuesit një moment shumë e rëndësishëm që mendoj që ka peshë dhe që do të jetë vendimtar për ekzistencën e kësaj qeverie. Ato kanë premtuar në fushatën para zgjedhore se do të miratojnë disa ligje të cilat do të jenë reformues, por njëkohësisht do të jenë në favor të qytetarëve të Malit të Zi. Gjithmonë për dimensionin ekonomik kanë përshtypjen bëhet fjalë. Jo, ligji i parë do të jetë praktikisht ligji për lustracionin dhe ligji i dytë do të jetë i ligji për prejardhjes së pasurisë. Janë dy ligje të cilat drejt për drejt lidhen me çështjet ekonomike dhe korrupsionin, i cili ka qenë një pranim vazhdimisht në Malit të Zi. Dhe atë në strukturat të ndryshme qeveritare. Dhe këto janë çështjet vendimtare të cilat nëse të miratojnë këto ligje, kjo shumicë e parlamentare, të filloj të veproj, unë mendoj se do të ketë një element, do të jetë një element shumë pozitiv për qytetarët në Maltëzi, për arsye se siç dihet edhe këtu dhe në vitin e tjera në Evropën Jugendore, në vendet e shkambit socialist,
korrupsioni praktikisht është bë dukuri e përhershme dhe dukuri e strukturës qeveritare. Ali, doja ta vazhdoja me ju. Me njëherë pas përfundimit të zgjedhjeve, unë isha në Podgoricë dhe bëra një bisedë me zotin Abazovic. Dhe gjatë bisedës ai e nënvizoi atë çka kishte nënvizuar edhe gjatë fushatës së tij elektorale. Pra që krijimi i qeverisë së re duhet të bëhej mbi bazë ekspertësh. Pra ishte një tezë e tij politike. Ajo çka unë doja të kuptoja prej teje është, arriti zoti Abazovic që të ushtroi presionin e mjaftueshëm për të realizuar këtë objektiv të fushatës së tij në krijimin e qeverisë së re? Siç dihet, Abazovic ka një mbështetje të madhe në Maltezi, sidomos nga disa intelektual të Maltezi, të cilët janë shumë të njohur dhe të cilët kanë një momentum tani, dhe po ashtu janë, Abazovic ka mbështetjen nga ambasadat, sidomos nga ambasada amerikane dhe gjermane, dhe normalisht që Abazovic është një figurë qendrore dhe këmbgulja e tij dhe qasja e tij u përkrah edhe nga opozita, sepse përndryshe Dritan Abazovic do të largohej dhe do të krijonte një krizë që nuk i konvenon forcave proserbe, edhe pse Dritan Abazovic, duhet të themi, e shpëtoi situatën duke mos rënë, do të thotë, Mali i Zi tërsisht nën thundrën e rrymave politike pro-serbe dhe pro-ruse. Për këtë arsye është një fat i madh që në Maltezi gjendet një politikan i moderuar, i cili ka një perspektivë të jashtëzakonshme, por unë megjithatë i frikohem lojrave të zymta të politikave serbe dhe ruse, të cilet në çdo mënyrë mundohen që të arrijnë qëllimin e tyre dhe mundësisht të krijojnë një korridor Beograd, Podgoricë, Republika Serbe në Bosnjë e Hercegovinë, pasi e dinë që Kosova sot ose nesër duhet të heqë dorë. Sigurisht, prandaj ata kërkojnë që në këtë moment edhe ta humbin vëmendjen nga situata aktuale në Serbi dhe në Kosovë. Zoti Draga, doja ta vazhdoja me ju pikërisht këtë linjë. Për sa i përket partisë politike URA që drejton zoti Abazovic, arriti që të dopjoj rezultatin e tij në zgjedhje. Nga 2 u bën 4 deputet dhe realisht është përcaktues në këtë koalicion. Ndërkohë që teksa përgatitesha për këtë emision, më tërhoqi vëmendjen fakti që kohët e fundit ai personalisht ka marrë kërcënime të forta për jetën. A janë këto pikpyetje që do ta shoqërojnë karrierën e tij politike si një shqiptar në eshelonin më të lartë të jetës politike në Malin e Zi? Gjithsesi që po, por megjithatë unë mendoj se këto janë momente të rastit dhe kjo çështje do të stabilizohet me kalimin e kohës, por të gjithë janë të vetëdijshëm se Dritani me subjektin e vetë politik pura kanë qenë vendimtar dhe janë faktor i stabilitetit në Maltezi dhe jo e kundërta. Por çështja që ndron të strukturët e ndryshme nuk ju konvenon stabiliteti për arsye se strukturat se cilë kanë qenë të lidhura me aferat e ndryshme korruptive, tani shohin rrezikun e tyre, e në veçanti nga Dritani i cili është i pa korruptuar dhe nuk ka hipoteka nga kaluara. Pra, pastërtia e tij politike ju pengon individet të ndryshme. Si të qoftë, unë mendoj që me kalimin e kohës këto çështje do të stabilizohen dhe unë mendoj se Dritani edhe tutje do të mbes një faktor kyç i stabilitetit në Maltezi, pavarësisht se rrymot e ndryshme pro-serbe, pro-ruse do të veprojnë në forma të ndryshme. Si të qoftë, në momentin ishte fat që Dritani praktikisht pezulloi aspiratat serbomdha të realizohen në praktikë në skenën politike në Maltezi. Ali, doja ta vazhdoja me ty këtë intervistë duke nënvizuar një element. Humbi zgjedhjet e thamë në krye të herës, Partia Demokratike Socialiste e presidentit Milo Djukanovic që u cilësua historike dhe bëri headline në të gjithë botën, jo vetëm në Ballkan dhe në Europë. Megjithatë, e drejtuar nga një politikan të jetës provuar që i ka provuar gjithçka në jetën e tij politike. Kjo parti në kuadrin që do të ketë një qeveri disi të brish dhe kur balancat në parlament i ka vetëm zoti Abazovic, cili do të jetë qëndrimi i partisë së zotit Djukanovic në parlament dhe në jetën publike vizavi kësaj qeverie të re që do të krijohet javën e ardhshme? Po,
Po, me këtë humbje, Partia Demokratike Socialiste e presidentit Djukanovic do të ketë probleme shumë të mëdha, sepse humbja e parë do të shkaktoj turbulencë mërënda partisë. Dihet se kjo parti humbi për shkak se ishte një parti familjare, ku vetëm njerës e Djukanovicit dhe të familjës e ti u pasuruan në mënyrë enorme, kurse pjesa tjetër e popullatës mbeti në pozita jashtëzakonisht të vështira. Prandaj unë pres që kjo parti dita ditës do të humbas, do të ikin elektorati dhe njerëzit që kanë qenë në këtë parti, sepse ato kanë pas privilegje dhe për një herë i humbin ta privilegje. Prandaj unë shoh në një krizë të madhe Partinë Demokratike Socialiste të presidentit Djukanovic. Dhe, Zoti Draga, për ta vazhduar më tej, këtë elektorat që do të dezertoj, nëse mund ta përdor këtë fjalë, nga partia e Zotit Djukanovic, mendoni se do të shkoj tek partia e Zotit Abazovic, apo do të thithet nga koalicioni dërmues në që fitoi Binçëm në zgjedhje, koalicioni që ju e nënvizuat pro-serb dhe pro-rus? Unë mendoj se e ardhmja i ka pranë partisë Dritan Abazovicit, për arsye se edhe sondazhet të cilët janë realizuar në Maltezi para disa jave të shkon se rejtimi kësaj partie është të fishuar. Dhe mendoj njerëzit e sinqertë, njerëzit e pa korruptuar, pa aferat e ndryshme, unë mendoj se në të ardhme do të përcaktohen për të subjekt politik dhe unë mendoj se kjo do të jetë pozitive për vetë Malin e Zi, për arsye se partitë të cilat kanë udhëzuar me dekada, siç është partia Djukanovic, të 30 vite, ata janë konsumuar dhe kompromituar. Andaj, ata të qytetarët nuk kanë më një rejtim pozitiv, dhe më mendoj se partitë të reja, si që është pura, praktikisht në të ardhmen, do të fishojnë, ndoshta dhe me tepe, praktikisht elektoratin e tyre votus, që punë e shëfë si një element pozitiv për skenën politike e martezikë. Ali, përsa i përket blokut pro-serb dhe pro-slav në përgjithësi, le ta themi kështu, i cili mori shumicën e votave në kuvendin e Republikës së Malit të Zi, mendon se ato do të tentojnë në përmjet shumicës në parlament që të infiltrojnë edhe projekte që nuk janë në linjën e NATO-s dhe të bashkimit e Europian, e cila ka karakterizuar politikën e Milo Djukanovicit, përtej nepotizmit, korrupsionit që e ka karakterizuar atë? Jo, unë mendoj se është shumë vendimtare marrëveshja e tri partive opozitare e cila u inicu përmes Dritan Abazovicit dhe ku parashihet që politika e jashtme, shtetësia Malit të Zi, çështja e Kosovës dhe shumë çka që kanë të bëjnë me politikën e jashtme të mbesin të njëjta dhe të angazhohen për integrim dhe antarësim në bashkimin evropian. Ju e besoni që do të ndodhi një gjë e tillë? Absolutisht besoj sepse Dritan Abazovic është politikan i tillë i cili nuk do të pranoj në asnjë mënyrë që Mali i Zi të rrezikohet dhe ai do të jetë vendimtar për ndonjë zgjedhje të ardhshme të reja ose për ndonjë qeveri teknike. Naile, përmënde pak më herët faktin që kam përshtypjen që nuk i jep më shumë se 6 apo 9 muaj i kësaj qeverie të re. Por, mënyra se si do të filloj të funksionoj dhe peshën e vendimeve që ajo do të marri, mendon që do të impaktoj psikologjin dhe votën, pse jo, të votuesve në Republikën e Malit të Zi në zgjedhjet e radhës? Gjithësi po. Varësisht prej ligje që do të miratojnë dhe të cilët do të zbatojnë, në praktik, ato do të jenë vendimtar për jetë gjatësin e kësaj qeverie të re, e cilat, si them, disa qënë e qeveri teknike, disa qeveri të eksperteve, por unë mendoj se kjo është qeveria me veçan, qeveria me demokratike, që dhe me tani, praktikisht do të ketë Mali i Zi. Okay. Dhe si të qoftë, varësisht prej rezultateve e tyre, do të varet edhe jetësia e tyre. Okej, Ali, duke qenë se kemi edhe vetëm 4-5 minuta në dispozicion, doja të kaloja tek një dimension i rëndësishëm tek forcat politike shqiptare. Të dy koalicionet që morën pjesë në zgjedhje u futën të përçar. Pavarësisht se nuk përdorën fjalor të rënd dhe fyes ndaj njëri tjetrit, ato nuk bashkpunuan. Ndërkohë që ajo që unë doja të të pyesja është, përse edhe Bashk Njëza nuk arriti të marrë pjesë në qeverinë e re, ndërkohë që ju kërkua nga Zoti
Zoti Krivokapiç, që të kishin ose që të shtynin përpara një ekspert në një dikaster të caktuar dhe jo pak të respektuar. Unë vlerësoj që partitë e pakicave duhen të jenë pjesëmarrës në qeveri. Ndërsa sa i përket partisë të cilët ju ose koalicionit të cilët ju e përmendit, të janë më tepër lojra politike për përdorim të mbrëmshëm, sepse ata duke luajtur një rolin e patriotit, mendojnë që nëse nuk marrin pjesë në një qeveri ku dominojnë partitë pro-serbe dhe pro-ruse, do të ketë një të armë më të mirë dhe do të ketë një elektorat më të shtuar, që për mu është një gabim i madh, sepse partitë e pakicave duhet të jenë pjesë e qeverisë, pa marrë parasysh se çfarë qeverie të është ajo dhe kush fiton shumicën në Maltës. Nail, pak a shumë të njëjtën pyetje. Koalicioni Bashkë 20 deklaroi qysh në krye të herës që refuzon në mënyrë kategorike të hyjë në negociata me një parti pro-serbe, pro-ruse, pro-slave, anti-NATO, anti-Kosovë e tjerë. Ndërkohë që lista shqiptare negocioi, po nuk arriti në përfundim. Ndan të njëjtin opinion si Aliu që kjo është një manovër e brendshme politike? Po thuj në mënyrë identike, por unë duhet të shtojte se qështja e pjesëmarrës e popoj e pakic në qeverinë e Malë të Zi duhet të zgjidhet për mes kushtetutës. Dhe andaj në të ardhmen unë shoh dy ndryshime. Ndryshimin e ligjit zgjedhor në Malë të Zi, ku shqiptarët kanë njësinë vetan të zgjedhjeve, dhe njëkohësisht ndryshimet kushtetuese që pakicët kombëtare duhet të jenë pjesë e qeverisë, pavarësisht cila parti duhet të jetë në pushtet dhe duhet të realizohen në praktik standardet dhe marrëveshjet ndërkombëtare. Ali, përsa i përket faktit që duke qenë se të dyja forcat politike shqiptare ose të dyja bloqet politike shqiptare kanë nga një deputet, kjo periudhë e opozitarizmit, nëse mund të shprehem kështu, do t'i ndihmoj sa do pak ata që të sheshojnë mosmarrveshjet dhe divergjencat që kanë mes tyre për ta unifikuar komunitetin shqiptar që në zgjedhjet e radhës të mos shkojnë me 2-3 lista, por të shkojnë me një listë vetme pasi mund t'i maksimalizojnë kështu numrin e deputetëve në parlamentin e Malit Zi? Pasi që dhjetë partit politike shqiptare e kajnë gati identike programin e tyre politike. Mirë po janë inatet personale dhe kuptohet postet të cilet ata kajnë për qëllim që ti uzurpojnë. Sa më shumë kanë dikuar që mos të jenë të pajtushëm në shumë aspekte. Për atë arsye unë mendoj që kështu do të vazhdojnë me këtë avazin e vjetër, derisa të lindin disa lider të ri me të moderuar të cilët e kuptojnë se çka është politika dhe çka janë të drejtat e komunitetit shqiptar në Maltë. Realisht mendoni që në hapësirat politike shqiptare ka parti politike kur kryetarët për 30 vitesh mund të tolerojnë lindjen e filizave të ri që mund t'i sfidojnë? Po e shumë problem kjo, e shumë problem, sidomos në Ballkan, por unë shpresoj që ndoshta në një të ardhme mund të jetë një atmosferë më tolerante për liderët e rinj. Nail, doja ta përfundoja emisionin me një pyetje e cila mund të kërkoj një emision më vete, por unë e di që falavësive tuaja mund të thoni në pak fjali. Cili është roli dhe pesha e faktorit ndërkombëtar në ecurin e Republikës së Malit të Zi në rrugën e drejt integrimit në Bashkimin Evropian dhe një aleat solidi NATO-s? Në këto qaste? Në këtë dimension, unë mendoj se në Malë të Zi nuk ka divergjenca, po thuj të gjithë janë në këtë opcion dhe rruga e Malë të Zi në integrimet evropiane dhe në NATO do tjetë e vazhdushme, do tjetë stabile, pa mërështisht se struktura dhe subjektet të ndryshme do të mundohen praktikisht të paraqesin format të ndryshme të destabilizimit. Por në këtë aspekt, unë Malë të Zi është si faktor stabilizus në Evropë jugendore dhe si idil do t'jel në të ardhmen edhe do t'jel në favor e qytetarëve të cilët jetojnë në Maltëzi. Dhe faktori ndërkombëtar, qoftë ambasadat, qoftë edhe kancelarit përëndimore, vazhdojnë të luajnë rol të rëndësishëm, të qëndësishëm në politikën e Maltëzi, apo jo? Gjithësësi, ata kanë luajtur një rol të rëndësishëm edhe të kalurë, luajnë edhe tash, kur do t'jel të t'jel edhe në të ardhmen, ndoshta edhe më të angazhuar. Dhe në këtë aspekt, unë mendoj se forcat progresive në Malë të Zi, të cilët janë për stabilitetin dhe pavarësinë në Malë të Zi, do të jenë bashkëpunëtorët kryesorë të faktorit ndërkombëtar.
Dhe me këtë ton optimist, unë po e përfundoj këtë emision të sotëm. Doktor Nail Draga, publicist dhe komentatori i njohur në Republikën e Malit të Zi, dhe zoti Ali Salaj, kryeredaktori i Kohës Javore dhe njëkohësisht korrespondent i Zërit të Amerikës në Malin e Zi, ju falenderoj për kohën dhe për opinionet që ndam së bashku. Ju faleminderit. Faleminderit. Faleminderit juve. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Balkan Talks për ditën e sotme. Deri në takimin ton të radhës, nga unë Franco Egro, faleminderit për vëmendjen me të cilën na ndoqët dhe mirupafshim.